Ha, si duket? Ua, moj mami. Mos dali në një qytet i vjetër këtë. Çik. Të gjitha këtë e kam bërë. E ka bo Sara, gjithë, gjithë. Edhe këto, edhe këto këte. O Sara, po po nuk i fillo mos bukuru ti, po tretë djami ty. Edhe këtë që po hap një e ka bo Sara. Edhe këtë. Jo, ja, të jo. Qyshja, qyshja. Të jo. Këto janë gjithë gropat që u ka hap shokëve. Kam bërë një gropë madhe për gjithë. Qyqa minone. Tregoja gropën që ka hapur për Mozën. Moza ty të kam hapë të Ua, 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 ky pas, që ka duke bo bazen ky. Ky pas ke hapur bazen. Tashti po bashkoj dy bazenet, se kam bërë këtë këtë këtu dhe këtë këtu. Ua, moj mamë. Tashi thjesht po i bashkoj. Po ju pas ki pas gjithë të pakat. Sepse nga larg, nga lart duket shumë shëmtuar dhe zbukurojeni pak. Sa ta pastroj pak. Unë kam kujtu që ju ishit pa takat, ju gjithë takatin e latë këtu. Kemi shumë takat. Ti e di që kemi takat, pse bën kot? Mirë ju, po ky çuni i ri dje gjynaf. Jo. Po që po i harxhon forcat aty. Bie takati Moza, ja, shife rezultatin, nuk fituam gjysëm finalen.